Jemi rikthyer pra në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga salla, nga palestra sportive e shkollës ndërkombëtare të Prishtinës, International School of Prishtina. Jemi me finalen e Kupës së Pavarësisë në voleybol për meshkuj, me duelin midis dy ekipeve të Shqipërisë, midis Erzenit dhe Tiranës, kryeson skuadra kryeqytetëse me rezultatin 2-0 me setin 25-19 i fituar seti i parë prej saj. I vizituar në një pjesë të mirë të saj, 25-18 i fituar seti i dytë, që përkundër rezultatit final ka parë një luftë më të madhe nga ana e Erzenit, në një betejë më të fortë, sa ne shohim Çalin që shkon në shërbim për Tiranën. Ervin Çali, Nazifin e krahun tjetër, Dashi shërben për Çuhajin, goditja e tij është e mirë në poshtë bllokun e Barutit dhe të Gaxhirit dhe shënon pikën e tretë të Erzenit, kryeson Erzenin në këtë fillim të setit të tretë 3-1. Ndërkohë që sikur e theksuam përgjatë transmetimit tonë në të pranishëm në salën e këtë palestre sportive, përveç dy presidentëve të federatave, kryetarit federatës së voleybollit Kosovës Bahri Gjinovci, por dhe presidenti federatës shqiptare të voleybollit Ervin Gjendi, ka mbërritur edhe presidenti i ri i komitetit ekzekutiv, komitetit olimpik të Kosovës, Ismet Krasniqi, ndërkohë që ne do të rikthehemi në ndeshjen. Është Erzeni që kryeson 4-1 tashmë në këtë set të tretë dhe ka edhe një reagimi i Sakos, i cili nuk kërkon t'i japë më shumë hapësirë skuadrës kundërshtare. Ka kërkuar më tepër përqendrim nga skuadra Sako me këtë pushim, ndërkohë që e shohim dhe lojtarët që flasin me njëri tjetrin. Ka mbaruar pra pushimin Tirana, ka mbaruar dhe Erzeni, të dyja skuadrat kthehen në lojë. Një finale që ka nisur në orën 13, kjo e meshkujve do të ndiqet më pas nga finalja e femrave në orën 15 për të përmbyllur këtu pra këtë edicion i parë i Kupës së Shqipërisë. Reagon Gaxhiri për Tiranën 4-2. Dhe është vetë Gaxhiri që do të shkojë në shërbim. Teksa ne shohim dalë në dalë të mbërin dhe ekipit e vajzave. Si kundër e kemi teksuar, tek femrat do tjetë një finale e gjitha e klubeve të Kosovës, pasi M Technology do të përballet me Dritën e Gjilanit. Vazhdon Gaxhiri në shërbim, rikuperon pikë Tirana, 4-3 kryeson Erzenin në këtë set të tretë. Nazifi, Dashi ka kaluar në një farë mënyrë topin e krahun tjetër, pa aty Paruti, i cili reagon më njëherë dhe në poshtë bllokun e Sabliqit. Gaxhiri në shërbim, 4-4 gjithçka është e barabart. Keçi, Dashi, Nazifi provon tanget pa rezultat. Kono në krahun tjetër, por ka gjetur lidhen dhe pika shkon për Erzenin. Pika e 5 shkon Sabliqi në shërbim 5-1. Çali, bloki mirë i Nazifit dhe i Hoxhës, kanë blokuar goditjen e Barutit. Lojtarët e tjerë të Tiranës nuk kanë arritur dot të reagojnë siç duhet, pra 6-4 shifrat. Dy skuadra që kanë spektakël edhe në kampionatin në Superligën e kampionatit kombëtar të voleybollit për femra, një Superligë të cilën ne ju aqim për sill. Një reagim paksa i papërgjeshëm i Çullhajit, një fal Tiranës pikën e 5. Pra si Erzeni, ashtu dhe Tirana, por dhe Partizani në krahun tjetër, janë tri skuadra që kanë dhënë tonin voleybollit shqiptar të meshkujve, Superligës së meshkujve në këtë sezon. Pra është mbyllur faza e parë me Tiranën në krye për meshkuj, me Skënderbeun për femra. Rikthehemi tek finala e jonë dhe goditja e
Kulës blokohet me sukses nga dyshja Mantiro Kono 6-6, e të gjithë shkanë bërëspesh, një deja vu kjo, një përsëritje identike e serit dhe dytë, ku padhëm një bërëspesh loje dhe në shifër 7-7, 11-7 për taj kërësoj Tirana, me gjithë u këthyje në loje Erzeni, gjithës i Tirana pas pikës e 18, pra u shkëput për të mos ndalën në dhe fitoj serit 25-18. Në shërbim për Erzenin Kula loja vazhdon nuk e lindë të organizohet Tirana Kono është Dashi Qelhajt në tëndecin i vëndshëm qalin në kraun tjetër e të tëndecin dhe Dashi por janë aty a për 7 lartë e Tiranës për të blokuar 7-7 gjithë shka në barëtesh Martiro shkon në shërbim për Tiranën 7-7 Në finale e luftuar kjo Moshe Tirana i ka fituar dhe 2 sete Por për një kësht një të kësht Erzeni nuk ka pranuar të dorëzohet let 8-7 tashmë kërënëson Del Tirana në e përsi 8-7 Dhe Del Martiro më ashtu direkt në shërbimi Në kralitë për pabija Erzeni që ta mbaj topin e loj Topi e Del Martiro se shi sak, pika e 9 të Tiranës, 9-7. Ka një farsoj topiti e Erzeni dhe Uruqi që ka patur në fakt edhe dje probleme me qyqtarët e dytë të takimit, ka kërkuar një pushim që duhet kërkuar më herët. 9-7, ndërhyn më herët tashmë Uruqi për të mos e lënë Tiranën që të shkëputët më shumë të që duhet. Natyrisht një finale, një turnej Kupës e Pavarësis ky ishtë zhvilluar në një atmosferë festive me rastin e Festës e Pavarësis pra 28 nëntorit Vazhdon shërbimin e ti, ka shënuar dy herë nga shërbimi, dy pike radhazi, por këtë radhë, si duket, është më ambicios se sa duhet dhe ka gjetë, nuk i ka gjetë do të vijat ku vizuese. Pika shkon për Erzenin, është Nazifi, kapiteni Nazifi në shërbim, diklerë Nazifi, Lumani, Qali, shërben për Konon, por nuk organizohet do Tirana, në kranë tjetër është Qulhaj, që Godet për gjenë rjetën dhe i falë Tiranës pikën 10-8 në shifrat 9-7 a u që ka marrë përshim në parë dhe po që këtëm në shifrat 1-4 pra të që Tiranës ishe në disonotajsh në pikët e parët në lirë që qenë Ben Sako, trenjera Ben Sako që si të ka marrë një përshim Nazifi, pasimi të vjetës për Qulhaj në që vëmën qëmë dhe Gjën Martiro së bashku me dvanë të i Kristi Martiro Në Tiranë organizohet Gjorgj Baziri që gjenë këndin Sky në fundit në pozicionin nëmër 5 dhe shënën pike në 11 të Tiranës, vazhdojnë Hendi Konën në shërbim 11-8. Nazifi, vëdikja e Hoxhës është e bukur, Hondo në kraun tjetër nuk ka linë për te përpjekjeve të ti nuk ka linë të finalizoj si që duhet 11-9 dhe qkoj vetë Fabio Hoxha në shërbim Topi ka përfunduar jasht një këtite e mire e Hoxhës por për pak për fare pak ka përfunduar jasht Duke i falë të janë në shkike në 12, 12-9, kemi në setën e 3 të kësaj finale. Nazifi nuk ka qenë mirë frikë e topit e ti.
nuk është në mirë asgjë pikja e kulës për të përpjekjeve të lojtarit Bardablu, lojtarit Shejakas pra. Që të gjejë skajnë fundor të pozicionit nr. 5, por topi ka përfunduar jashtë. 13-9 kjo sonë Tirana. Është Kristi Martire në shërbim për Bardablu. Nazifi, Dashi, Sablici, Godet, po është i vëmendshëm në Djan Martiro. Në kraun tjetër topi shkon për Çullhajn, por nuk është i pak naqur Nazifi me gjyqtarin Zymberi, në shkohet dhe me karton të verë, falemrojt Nazifi. Kanë humbër që të sinë letarët Bardablu, është kapiteni Nazifi, cili falemrojt. Vazhdojnë letari Shijakas të debatoj me gjyqtarin Zymberi. Në shërbim është Kristi Martiro, 14-9. Ka kërkuar një dytakim gjyqtari kapiteni Nazifi. Dhe ndërkohë ndërhyn Tanjeri Uruçi për të qetësuar gjakat. Pra në finalen e dy skuadrave nga Shqipëria, të dy gjyqtarët Zymberi janë nga Kosova dhe të dhjetë e kundërta në finalen e meshkujve, në finalen e femrave, teksa të dy gjyqtarët nga Shqipëria, Enes Zinullari dhe Enea Dusha, do t'jenë gjyqtarët e ti takimi, pra teksa do të përballet Drita e Gjilanit me M Technology. Rikthehemi pra në ndeshje, pas pushimit të marrë nga Uruçi, 14-9 janë cifrat, po tenton Tirana të shkëputet edhe në 3 sete për ta mbyllur në 3 sete gjithçka, shansi mbase i fundit për Jerzenit për të mbetur në këtë takim. Godita e Sabliqit bllokohet nga bloku i Barutit, në shërbim bazon Kristi Martiro, 15-9 shifrat për Tiranën. Organizohet Tirana, por funksionon bloku i Sabliqit dhe i Dashit. Kemi një faull, kemi një dutakimsh të Çalit. Edhe ai nuk pranon, pra nuk e pranon vendimin e gjyqtarit, që si e merr me sportivitet. 15-10, Dashi në shërbim, pasuesi i Erzenit. Është Çali që tenton ndezë ngjecën pa sukses, është ndërkohë e bën me sukses në kraun tjetër Çullhaj me një goditje të zgjuar që ngjecën duart e bllokut të Tiranës dhe përfundon në parket, pasi ka kapur dhe në pjesën e trupit të murit të Bardablu. 15-11, Dashi vazhdon shërbimin e tij. Gaziri ka një rëfitë në 16 për Tiranën. Çali dhe Nazifin, pasi një shkurt i Dashit për Sabliqin, për është i vëmendshëm Çali në provadi, vjen në kraun tjetër Gaziri, vendon se libero Jerzenit e ka bërë punën e ti, ka patur më parë një prekje të rjetës nga shokët e ti në murë, dhe pika shkon për Tiranën, 17-11, në në tësia më e thonë dhe bërë dhe bluve në kësër të trekë, 6 pike për si, vazhdon Çali në shërbim pra, se Çali, funksionon blogu i Martirës dhe i Barutit, Gusha Klarë dhe Bardablu, pika 18, Erzeni duket i dorzuar, pret një reagim nga skuadra e tij Uruçin, basi të ishte më mirë të kështirë një pushim, por... Çali ka bënë në kraun tjetër, 18-12, pret Uruçi, bëndurim,
shkon në shërbim Anis Sulhaj. Tetëmbëdhjetë, dymbëdhjetë, njëzet e pesë, nëntëmbëdhjetë, cili i parë për Tiranën, njëzet e pesë, tetëmbëdhjetë, cili i dytë për Tiranën. Vjen Gaxhiri. Gjerashi bërë dhe blu. Del Fono. Kutët kapitani. Ka e 13 për Erzenin, 19 me 13 është Nazifi që ka realizuar, shkon Raul Sablishi në shërbim. Topi ka përfunduar jashtë, ka ditë e kapitanit, nuk është prekur nga bloku. Pika e 14 për Erzenin, vazhdon Sablishi në shërbim. 20-vjeçari Sablici pra. Një lojtar premtues në parametra fizik, por që ende ka punë për të bërë me lojën e tij. Martira Sablici, loja vazhdon. Topi kthehet në qishën fushën e Tiranës. Dhe ndërkohë që Baruti arrin të kalojë topin e krahun tjetër, është Kula i cili nuk arrin ta bëjë një gjë të tillë. 20-14. Ishtë njërë me vetën Kula, nuk në dyrështë në këtë fazë të setit, në këtë fazë të vetë ndeshës, nuk është e udhës lënje e pikëve të tila, sidomos të kësa e një disavantaj për e 5-6 pikës, shkën Baruti në shërbim, por edhe i këtën favori në Erzenit, i falë pikën e 15, një shërbim të dobet e tila, del Baruti, futër. Lumani del numër 7 në Islima Tira, futit Jujim Talaj, Julian Talaj, në fali. Në shërbim është Asmen Kula për Erzenin. Ka provuar hoxat të ikën për Erzenin, për pa rezultat. Dashi. Goditja është e Nazifit, por bloku është i sakt. 21-15, kërkon përqendrim Sako nga të tij. Ndërlim tjetër. Futet Kupi dhe Delçali, futet pasues i dytë pra i Tiranës. Natyrisht i jep edhe hapësirë e kësa skuadra e ti duke se fajtëtuar të fitore që 33 dhe kësaj finale e bashkë të edhe të trofeje të kupës të pavarësis. Êshtë Legion Martiro në shërbim. Shërbim i mirë ti nuk merët vesh të kurë Qullhaj me shokë të ditë skuadrës. Legion Martiro vazhdo shërbim e ti ka shënuar disa pikë në shërbim. Kur e kishtë më parë ladhën e ti. Bashon ka njerë të bërë ndërlime, ka njerë të anësa, Dan Sako. Êshtë këllu e Denis Dempo në fushë, edhe e zemi të bënë hapsi, jetë hapsi e rëtarë dhe të ri. Dhe Gjon Martiro, 22-15, janë shifat në favor të Tiranës, 2-0 gjendja e setëve, 25-15, 25-15. Duke se kjo finale pëmbyllër pak ma shpejtë që kishim parashikuar pra. Ishtë një pritje gabuar në lojtarit të sa përfutur në fushë të Erzenit, në më të mëndë Delialisi, Mario Delialisi. Dhe Gjon Martiro, goditja e tij është e fuqishme, por e pasaktë gjen rrjetin 23-16. Kështu pra po i drejtohemi fundit të kësaj finale, do shërbejë Erzeni, do shërbejë Nazifi për të mbetur në lojë.
futet Shulhaj, do dalë Deli Alisi. E zeni pra të shërbej për të mbetur në lojë, Tirana e ndajnë vetëm 2 pikë nga fitimi i këtij seti, por dhe i gjithë takimit, dhe i gjithë kësaj finale. Talaj ka goditur bukur, pret kohën, poshtë blokun, dhe jemi me pikën e fundit të këtij takimi të kësaj finale. Tirana është në prag të fitimit të trofeut të kupës së pavarësisë në volejboll për meshkuj, një trofej, një finale e gjitha ekipeve të Shqipërisë. Betet topi në pushën e Tiranës, vazhdojnë loja, e këte nërzeni në lojë, Nazifi, Baruti, në fali të Kulan, poshtë blokun e Talajt dhe të Demkos, të dy të futur në lojë në setin e dytë, në setin e tretë në fali. Shkon në Shërbim Hoxhaj, 24-17, nuk ka luksin të gaboj e zemi, dhe bënd pikërisht të gjë Hoxha e ka përfunduar pra kështu kjo finale e kupës e pavarësisë në volejboll për meshkuj, është Tirana e cila e bënd të vetën këtë trofej, ka mposhtur Erzeni në këtë finale, kështë mposhtur më herët Britën e Gjilanit, në kështë Erzeni kështë mposhtur Ferizaj, shohen të dhja skuadra që përshëndezen me tifozit e panishëm në salën në palestën sportive të shkollës ndërkombëtare të Prishtinës, pra International School of Prishtina, këtu në periferi të Prishtinës. Do të kemi edhe ceremoninë e fituesve. Do të kemi edhe ceremoninë e fituesve, pra shumë shpejt do të ndodhet. Do të rreshtohen të dyja skuadrat. Kërkohet pra që skuadrat të rreshtohen në vijën fundore. Shohim pra dhe dy presidentët e Federatës Shqiptare të Volejbollit, Elin Plumbi, por dhe presidentin e federatës, kryetarin e federatës së Kosovës, pra, të volejbollit, por dhe kryetarin e komitetit olimpik të Kosovës. Pra, presidenti kryetari i federatës së Kosovës, Bahri Gjinovci. Edhe zëvendës presidenti i federatës Shqiptare të volejbollit. Zotëri Dashamir Prarë, në president i Federatës Shqiptare të volejbollit. Zonja Mimoza Shkodra Bislimi, në president e Federatës të volejbollit të Kosovës. Si dhe Zotëri Valan Nikqi, sekretari përqëshën i Federatës të volejbollit të Kosovës. Shkon pra zëvendës presidenti e Federatës Volejbollit Kosovës, së bashkë me zëvendës presidenti në homologën e saj Shqiptarë, Dashamir Brari, por dhe me sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Volejbollit Kosovës, Balon Nikqi, japin medaljet e vendit të dytë për skuadrën e Erzenit. E zeni pra që mposhtin e 4 sete skuadrën e Ferizajt me takimin e zhvilluar në brëm, në takimin e dytë, në gjysmë finalin e dytë, në gjysmë finalin e parë, kushtojnë pra që Tirana pati mposhtin e 3 sete dritën e Gjilanit, nërkohë që Tirana ka vijuar të fitoj në 3 sete edhe këtë finale, pra që nisi në ora 13. Sa ne ndjekim edhe shefin e klubit të Tiranës, Debora Keçi, por dhe trajnerin në Vajzë Vajbalu Ndu, Amarita Prenga, ka përfunduar dhënje medaleve për vendin e dytë Erzenit, vjerojt dhe me trajnerin, ndimës trajnerit Muka dhe Uruqi,
para dhe me trajnjen uruqin, se me trajnjen muka dhe uruqin. Marrin përgëzimit e rastit nga drejtuesit e volejbollit të Kosovës, por dhe të Shqipërisë. Tashmë bëhet gati Tirana të marrë medaljet e saj. Medaljet për vendin e parë, i ndonë, zotri Elit Plumi, presidenti federatës që të ndaj këto medalje, dhe zotri Barri Gjinoci, presidenti federatës që të ndaj dy presidentët dhe federatëve të ndaj medaljet të fituesin, për Tiranën pra, Qali, Qeragjia, Kono, Demko, Kupi, Baruti, Gaziri, Krishti dhe Legion Martiro, Kapitani dhe Talaj dhe Lumani pra Libra në fund. Shukem pra dy drejtuesit e federatave që japin medaljet për ekipet fituese. Marrin dhe përgëzimit e dy drejtuesve të federatave. Jepet medalja dhe për trajnerin Ben Sako, por dhe dimë trajnerin e dimë. Ndërkohë që do të interpretohet Kohet edhe shefi e klubit shumë sportës Tirana pra, Debora Keci, për të marrë ajo medaljen e saj. Zotri Ismet Krasniqi, presidenti Komitetit Olimpik të Kosovës. Është pra momenti për të dhuar kupën ekipit fitues, është presidenti Komitetit Olimpik të Kosovës, Zotri Krasniqi, i cili do të dorëzojë atë. Kapiteni Edin Çali. Është Tirana pra që është fituese e këtij trofeu. Dhe me festën e Tiranës, ne do të ndërpresim për momentin të transmetimin nga Prishtina, do të rikthehemi në orën 15 në finalen e vajzave të Kupës së Pavarësisë. Do të jemi me duelin midis M Technology dhe Dritës së Gjilanit, një duel që premton spektakël. Tirana ka fituar duelin e meshkujve në 3 sete, tani më fjalën e kanë femrat.